Vazhdimësia e vahjit pastaj, që i vazhdoj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam vahji, edhe kjo në vete ngërthen një argument të fuqishëm për të gjitha ato mendimet të cilat ato orientalistët i thonë, se shkurtimisht ato thonë bie fjala ka mendim të tillë, se vahji ishte edhe një dukuri shpirtërore e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E si kur të jetë kjo e vërtet, atëherë ne i parashtrojmë edhe disa pyetje apo mundet edhe si përgjigje të jenë. Ne të gjithë e dimë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam bënte dallim të qartë midis fjalëve të Allahut xhaleshanu dhe fjalëve të tij haditheve. Tash dëgjoni më. Pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur i zbritte ndonjë ajet, çka bënte? U thonte më një herë ta shkruani. Më një herë shkruani ta shkruani atë ajetin. Ndërsa kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e thonte një hadith, një hadithin e ti, nuk thonë të shkruani. Bile i ndalon të shumicat e njerëzve të shkruaj. Për shfar arsye? Për arsye që mos bëhet nga trimi midis fjalëve të Allahut dhe fjalëve të Muhammedit. Jo se hadithet nuk janë të shpallur nga Allahut. Po ku është dallimi? Dallimi është se hadithet e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam janë shpallje, por jo të thënë nga Allahu, jo të formuluar nga Allahu. Andërsa ajetet janë edhe me fjalë, edhe me shkronja nga Allahu. Prandaj Muhamedi sallallahu alejhi wasallam thonte ajetin shkruanje më një herë, ndërsa hadithin më. Për çfarë arsye e bënte një gjë të tillë? Si kur të kishin qenë të gjitha fjalet e ti, ha? Rezultat i të menduarit të ti nuk bënte këtë dalim Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A do të bënte? A derin këtë derejë ka shku, derin këtë shkall ka shku që është shtirë për Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? A derin këtë shkall? Pra që ka po për Muhammedi edhe njëherë? Kur i zbrit të ajeti, urdhëronte që shkruhet ajeti më njëherë. Ndërsa kur e thonte një fjalën e vet, edhe pse kishte bëje me shpallje, mendoj me shpallje me vaj, por pasi që nuk ishte fjala e Allahut, nuk ishte Kur'an, thonte këtë mos e shkruani. Në përjashtim të disa personave i lente që ta shkruajnë. Cilët persona të cilët e kanë ditë dallimin ta bëjnë midis ajetit fjalëve të Allahut, edhe haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra çka bën të pejgamberi? Thot hadithet në të deponohen në kujtesat e sahabëve. Hadithet e tia i lente të deponohen në kujtesat, vetëm në kujtesat. Ndërsa fjalët e Allahut nuk i lente të deponohen vetëm në kujtesa. Vetëm në hifz. Për çka? Më njerë urdhon të të shkrujnë. Pra, kjo çka është një argument shumë i fuqishëm që tregon se ato fjalë që i ka thonë nga Allahu Kur'anin me fjalë me shkronja, ato domethënë kanë qenë të Allahut. E jo, domethënë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E tash valla, sikur të kishte qenë dikush për shembull që shtiret, nuk do të shkonte me një deri këtu, deri këtë shkallë, s'no? Të bëj dallim me shtirje, ha? Me aktrim. Të bëj dallim midis domethënë fjalëve veta, të cilat edhe ato janë shpallje, por vetëm pse i ka formuluar ai. Pra hadithet që janë shpallje, por formulimi i fjalëve është nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andërsa ajetet është edhe shpallje, edhe formulimi është nga Allahu. Edhe prandaj nuk ka lënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam hapësirë që të bëhet ndonjë ndryshim, por ka thënë më një herë ta shkruaj.
pra dhe kjo ka argument kundër orientalizme. Shumë argumente i fuqishëm është, edhe mendoj se nuk ka nevojë të kthehen aty me biseda. Po ashtu, ajo që vërteton se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të gjitha ato që i ka thonë nga Allahu janë fjalë të Allahut, është edhe ajo se ndonjëherë dikush vinte te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe pyete për diçka, për një meselë, ha? Për dhe një problematike pyete. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam hershte. E valla, a dere atje është shtirë, ha? Dere në atë shkallët, hershte. Pse nuk e dinte se këtë varej nga jashtë që ka do t'i vinje, jo nga brendije e ti. A dhe hershte, kur i zbritte ajeti, kur i zbritte ajeti, bile ndo njëherë shkonte edhe kërkonte atë njeri unë i cili ka pyet. Ku shkoj e personi i cilin pyet i këtë pyetje, këtë mazërë, këtë pyetje? Thonë të pja meresa. Ku shkoj? A dhe ja të regonte, pas e gjenin atë person, a dhe ja të regonte. Pja meresa Allahu alaihi wasallam. Kjo qka do të thotë? Kjo do të thotë se nuk ka pas të deponuar diçka në vetën e ti, në kujtesen e ti diçka. Nuk ka qenë asgjë si rezultat i imaginatës së tij, i të menduarit të gjatë të tij, i inspirimit shpirtëror të tij, as pak. Po bile, ndonjëherë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam aty ku ja mundson të Allahu, qëllimisht Allahu ja ka mundsu. Edhe i të përgjigje, ose vepronte për shembull në një farë mënyre, vepronte. Nëse nuk e kishte qëllu Allahu xhaleshanu i zbrit të ajet, edhe janë të shënuar ato ajetet. E tash, sikur të ishin të gjitha të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, a do të kishte nevojë për një gjë të tillë, a? A do të kishte nevojë për një gjë? Aspa. Pastaj, ajo që është më me rëndësi, se ndonjëherë, kur vepron të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po edhe ajeti pasi vinte qortim, Muhammedi alaihi wasallam pas të e thonte, qortim për vetën e vetë, e për cilëte. Kjo është ka të thotë? E po tash, kjo me të vërtet është e pa mundur që njeriu për shembull t'i shkon për atyre që shtirët, edhe ta bëjnë një gjatë atyre. Ha? E pa mundur. Faktikisht do më thonë, më në fund edhe ta kritikuje vetën e vetë. Bile, me shikju nga në tjetër i bje vlera ati. Ha? Por, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë emin, besnik ka qenë. Do më thonë, nga jashtë atë që e ka marrë, jo nga mbrendia e ti. Pra të gjitha këto gjëra që ka ndodhë kështu, Allahu Gjereshanu i ka bëm me hikmet, do më thonë me urtin e ti që të ndodhin kështu, të jenë përgjigje kunder armiqve të Allahu të cilët mundohen dhe kanë tentua po tentojnë që të futin dishime rreth vahjit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, rreth pejgamberllëkut të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj kemi edhe një gjatë tjetër, një njeri që ka qenë analfabet, nuk ka di shkrim lezim, e si pas këtyre që janë shtirë, është to? Gjëja se është shtirë. A ka mundësi, edhe nuk s'ka di shkrim lezim, edhe është shtirë, a ka mundësi të dinte fakte historike? Ha? Fakte historike që ka ndodhë para 500 vjetëve, 600, 700, 1000 vite, Allahu e disa. A mundet që Arabët më të menqur nuk dinin për ato? Kur i thonë të Muhammedi për shemë ato fakte historike, Arabët kur gja nuk thonin. Jahudit dinin. Pse? I kanë lexuar në libra dhe më pashme. Nështë Arabët kur gja nuk dinin.
E, kur, edhe ato intelektual të asaj kohë, për shemë që kanë qenë, s'kanë di kur zhonë. A ku metë Muhammedi i cilja dhe nuk ka di shkrim lezim? S'ka di. Si që Allahu dhe Shanu thot, wa ma kun të tatlu min qablihi min kitab, wa la të khuttuhu bi jaminik. Asë që lezon, asë që mund që të lezështi. S'ke pas mund që edhe të lezësht, s'ka di Muhammedi së në lezështi. A asë që këshkruar me të gjathën tonë dhe dhe nuk këshkruj, s'ke di, analfabet ka qenë, ke qenë. Si kur ty të kishe lexuar apo të kishe du, të kishe ditë të shkruash dhe të lexosh, atë do të bënin lloj-lloj dyshimesh ata të cilët merren me dyshime. Kjo ajet domethënë është në surën Al-Ankabut ajeti 48. Pra të gjitha këto dhe më thonë të regojnë se me të vërtet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë vetëm për cilës i fjalëve të Gjibrilit të marra nga Allahu Gjeleshani. Shqipëmi edhe diçka ta përmendim edhe me ta përfundojmë. Ka dhe një ajet kuranor në surën Yunus ajeti 94. Allahu Gjeleshani thot, fe in kunte fi shekkin mimma anzalna ilejke. A shifri që farë argumenti Allahu Gjeleshanu sjell? I thot Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ti nëse je i dyshim në atë që unë çka të zbriti ti, o Muhammed, i drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nëse ti ke ndo një dyshim, këtu flitet për atë fazën e parë në filim. Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, a kishë dyshim, se a thu valë, çka o ki? Moshtë dhe ndo një gjinë, ha? Moshtë ndo një gjinë. Pra kjo është me një anë tjetër edhe argument se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si ka pas asë njënën për atyre që ato i orientalistët merën me to, ha? Se për në reshe edhe nuk do ta nuk do ta thonte edhe kjetë sot Allahu Gjeleshanu, nëse ty je ke dhe më thonë dhe një farë dyshimi në ato që qka unë të zbriti ti, fes e lille dhine je kra unë në lkita, pyëti ata të cilët lezojnë libra, në më dhënë të krishterët, jahudit, pyëti për këto fakte, se ne e thamë. Për shemëll, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka folë për Firaunin, fakt historike, ka folë për Hazreti i Musën, qëka i ka ndohë për shemëll me Firaunin, ka të regu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ajete kuranore, edhe për Jusufin, për Jusufin, qka i ka ndodh me Zulejhan, me Ketë, me Atë, etesh. A mund të di një njeri analfabet gjerat të tila? A jeti vazhdon? Në këtë gjaj e ke në hakku me Rabbik, me të vërtet, të ka arru ty e vërteta nga Zoti ytë. Allahu Gjeleshanu Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i drejtohet. Fela të kunenna min el mumterin, mos u bën pre atyre që bën dishim. Pra djetarët e tregojnë se kjo ka të bëhet dhe më thonë me atë fazën, kur? Në filim, pe Ameri sallallahu alaihi wasallam, kur nuk ka ditë se qka është më. Edhe kjo nuk ka arë frasisht, por për të vërtetu për nga Merije Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, për të vërtetu ajo se më parë Muhammedi asë që ka mendu për i gjithë të tilë, asë që e ka prit, asë që e ka dashur i gjithë të tilë. Pra pas zbriqës të këtia jeti transmitohet ka hadith të për nga Merije sallallahu alaihi wasallam që e transmiton Ibni Kethiri prej Katadas, kur i ka zbrit kja jeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë la shukku wala asal. As që dyshoj o Zot, as që pyes. Unë jam i bindur në atë se ti më ke dërguar pejgamber. Pra mendoni. Pra kjo ishte sa i përket dyshimeve të cilat i kanë imagjinuar faktikisht në mënyrë të padrejt orientalistët lidhur me vahin shpallin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe pam se
mënyra e ardhjes së vahjit tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rënim i të gjitha atyre parafytyrimeve apo imagjinatave të tyre.